Ky program i dhënjes së kredive për shtëpi, për të gjithë ata që kanë familje të reja, me të gjitha interesat e marra përsipër nga shteti, është një program që faktikisht e bën plotësisht mundur atë që pa këtë program është e pamundur, që të marrin një kredi dhe blejnë një shtëpi. Sot interesat bankare janë mbi 6%. Janë shumë për dikë që ka vetëm një pagë. Dhe për më tepër, nuk është e lehtë për bankat që ta japin këtë kredi duke pas parasysh perspektivën. Ndërsa, duke pasur këtë kredi me asnjë interes, ndryshon krejtësisht panorama. Dhe nga gjithë llogaritë që Ministria e Financave ka bërë, është shumë e qartë që ky është një program fitus për të gjithë ata cilët përfshihen në këtë program. Ne kishim 300 kuota këtë vit, por i vërtetës është hera e parë. Procesi vet ka pasur disa probleme të natyrës burokratike, çështje dokumentash, plotësimet pa rregullta të dokumentave etj. Por është vetëm fillimi